Përshëndetje të gjithve, sot kam një recetë për ju, shumë të thjeshtë dhe të lehtë, pashtu edhe e shpejtë për të përgatitur. Do të përgatis makarona, pa mish, do të përgatis vetëm me perime, do me zënë me qep, me speca, ju mund të shtoni edhe tomate nëse të shironi. Dhe se si përgatitet e gjitha kjo, atëherë më ndiqni në vazhdim. Po, filloj me përgatitje. Do të hedh pak vaj ulliri, afërsisht 2 lutile, sipër speca dhe gjysëm qepe të mesme. Në gjitha këto, do të kavërtisi pak. Kam ka vërdis rrejt 2 minuta dhe tash për një herë salt tomatesh a fërsir 200 gram. Gjithashtu po ja hep edhe vezën njëra pas tjetrës. Tash po ja hedh gjysëm lugë kafe e krep. Si dhe gjysëm lugë kafe e vegit. Po i shtoj hudër të bluar. Sirve irza të ndryshme. Dhe i lëm të zjen kështu rreth 5 minuta nga dalë. Se këtu në këtë të njëre kam vluar dhe më thëmë dë ujë dhe po ja hef pak krip dhe po ja hef makarona. Tu kam rrëth 300 gram makarona. Ndërko, makaronat janë zjerë dhe po i hedh këtu të salca që e kam përgatit dhe po i përzijej dhe mandej mund t'i servoj me njëherë. Është një menu shumë e lehtë për të ngrënë dhe për të përgatit. Është me perime dhe shumë e shëndetshme. Nëse nuk keni mish, keni disa vezë dhe disa perime, ju mundeni me njëherë të përgatisni. Ja vlen, ta provoni. Shikoni se e shijshme duket. Nëse ju pëlqeu receta ime, më bëni një subscribe dhe faleminderit shumë që shikoni recetat e mia. Mirupafshim deri në herën tjetër.